E mo qabët, erdi prap radha për një dopjo pite. Shpresojmë të ngeleni të kënaqur, edhe të ngopur mbi të gjitha. Sonte do të ndiqni Karkiva Shqip si nan prifti kape kape. Influenceri fillon palestrën. Rubrika sportive nga RTS. Për shtypje plus 60. Takimi i dytë i Merjepes me Kristaqin. Si duhet jetë dhe si është kamarieri. Super produkti i javës. Dhe episodi i fundit i Selo Rezil. Te dopjopitja e kaluar nuk ishim këng nga Karkiva dhe e dim që shumë nga ju mezi e presin atë rubrik. Kështu që sot do e nisim me këng nga Sinan Prifti Kape Kape. Latina chica, Latina chica, Latina chica, Latina. Andale! Zonjare, son dhe më keq më ndur fare. Do të marr, do të bëj timen, tyja bashkë me Fatimen. Vjen që vjen sil edhe anën, sil Fationën, sil Zuzanën. Nuk e marim vesh të shpis, bëhemi si këm të dis. Hajte, hajte, moj manjola, do të fus nja ty tre kola. Tek e tek të nxjera psaq, se më qmën moj më kënaq. Kur më prek me ato sis, ma mërë më ndjen më gremis. Fri bilbili to moj ti, bëj më bashk një penalti. Kape, kape, kape me të dyja duart. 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 Zemra po ma bëm bim bim. Kur të shok që loz me topat, nga koka po më deltym. Do të vi moj me gjonglime, nuk të falo moj qerime. Rafisat nga maje shkallve, e ta fus në mes të shalve. Unë nga mbra pa kesh të hyra, e u pa më sy më sy. Ra më e u koko lepsëm ti nën mua unë bity. Vërshëllen nga larga arbitri, vër bilbilit me fuqi. Kishim rënd në brënda vizës, kishim bërë penalti. Kape, kape, kape me të dyja duart. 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 Serion Tirka nga Neviçishti ka filluar palestrën për të ulur lëndën si kushoku. Na ka nisur një video, le ta shohim. Jepi edhe një. Mirëmëngjesi të gjithë ju që na ndiqni nga Emiratet e Bashkuara të Neviçishtit. Ja Tirka, ja, filloj palestrën, se do vi behari, ore, do vi behari, do vem në plazh. Me këtë plan që kam unë 3000 kalamajte, të na ngacmojë në një femër. Ui, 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 ui. Se me qenë keni futur në uju, muam. Na 73 followers, e më bëti, e? Na 73 followers, sa me qenë keni për 71, mu. Ui, po që kam berë, mor, që kam berë, mor. Që kam berë, që atë keqe keni parë na muam. Nejse, nejse, s'kemi ardhur për lafe, haqë, që anisim punës.
E ja këtu e vëllosa. Po ti e dhe qifi a u dhe të kështu dhe do bësoj. U zvet një aty ashtë mundi, po djo. Unë vërtet mund mos do bësoj, mërë po. Për të shëndoshëm nuk do shëndoshëm, ka sa që jam dori. Ditë në parë në palestrë nuk duhet të bëni shumë. Se u blokojnë muskulat e lodheni e s'keni fuqi fare të ngrijeni na vendi. Kështu që bollë bëm. Shkojmë bëm në një gjirë tani. Këtu ushtrimi çdo bit tani e kam parë në internet, në YouTube, është për bicepskën. Bëhet 5 me një do, 5 me tjetër. Po unë do t'i bëj të 10-ta me njërën që mos më lëviz kamera. Ja. 2 3. Mirë, alo, mirë, ju si jeni? Mirë jeni? Ja, në palestrë, po mbajmë trupin në formë. 7 8. Uj, na fliqë kjo mo. Qa byreku me thua, unë kam filluar dietën. Qa sa byreku, po ik tani se do t'bi blok. 7. O, që lodhëm di që... po vjen Mogli. Gjeni. Qa pa dhe bërë? Do më mosh i qik? Po, më bërë. Po. Ja, kjo është e mire palestrës. Se gjen shoke, kryon shoqëri. Kshu shjeta me shok, me shoqe do t'a bëshjetën. Se bëndo t'vete. Sikur se cilin anet të bënte diçka të mirë për shokun e shoqe. Gjeni. O, më falë, më falë, më falë. U lodhëm, t'i futim një dush, se na vajti djerë sa në fund të ullukut. Vdicëm, po do më shikoni u mua pas 2 muaj si do e mberë, si dim do e mberë, si gorilë, si aji që pari. Hada. S'pashjëma. I pash të gjitha. Tani kemi një copë të shkurtër nga rubrika sportive e RTS-s. Kush ka qenë i ftuar i Ugertës këtë javë? E ke parasysh Edi Ramën? Po. Jo Edi Rama, është ai tjetri, i vogli, si e ka ai. Erion Braçë? Jo, Burjo. Ta ndjekim. Olsi, e ke ndjek emisionin tim? E. Një sekondë e mucho se po flasim me të ftuarin. Sigurisht që e ndjek Ugerta, jeni fantastik. Madje mund të them që jeni më mirë se Portokallia. Të flasim realitetin, të themi atë që është, jeni lartë ola. Më pëlqen prezenca jote, batutat e muqos, e qeshura e fatmirit. Gjushtare, gjushtare. O qion, po kjo kostumi more sa i mirë që qënga. Të shkon shumë edhe si ngjyrë, edhe si preri, është i zgjedhur shumë bukur. Rof shumë, Gerta. Kostumi nuk është se është në një gjë kush e di, 25.000 lek ka kushtuar të çamët. Tani do thuash ti, ore Olsi, po ke vllajën kryeministër, more, pse nuk blen gjërat e shtrenjta? Po ja që kshu, pas ka qenë e shkruar. Ca veshin Yamamoto e ca veshin Abibas. Me gjitha të nuk dua të zgjasem shumë, se janë probleme tona, hale tona, janë gjëra personale. Zdua dalun tashin publiket, them që unë nuk flas me vllajën tim. Kemi që kemi, është mes nesh, nuk... Oj, Gerta! Ore! Po na bëjnë neve ndojnë pyetje, moj. Na përfshje neve në mua bet. Ose na thoi ikni e do ikim. Se jemi 4 bura që rim kot. Ti merësh vetëm e Olsi. Në Olsi kjo e Olsi ajo. Na beje neve në ojnë pyetje. Televizi që mua bete. Kupton të ketë që këgjallëri emisioni. Se i mugon. Mirë. Atere Zoti Rama, kam një pyetje pak personale. Mos ma merë këshu për keq. Por doja të dia cila shën jeni në horoskop. Se mua më dukesh pak si akrep ose dem, po që ke edhe ca ti pare këshu peshku, nuk e di. Qa shënje je? Kjo është një histori që ke gjatë. Kur linda una atere, ata të shpisë më lanë pa shënjë, nuk më vun shënjë. Ndryshë nga Burazeri që i vun emër të mire, i vun shënjën, edhe ashendentin ja vune, e pagëzuan, e bën synet, i blen biciklet, bën me ikës. Unë nga nga tjetër, jeton janë konvikt. U më raftë një pikë Hygertës, sa paske vojtur, more. Hygerta, unë kam
shumë gjëra që i kam bledhur për brenda. Për shembull, mbaj mend byrazerin e çua në Paris, me shkolle, me shtëpie, me të ngrënë, me të pire, me të gjitha të paguara, kurse mua më çua në një kurs për hidraulik në Vlorë 3 muaj. Po që nëse se s'dua ta zgjas shumë, jam pa shenjë. Nuk kam shenjë horoskopi. Momenti për dashuri pleqërore. Maria Bia dhe Kristaqi, episodin e kaluar nuk u ndan mirë se këtu në studio patë një zëng jashtë kamerave me njëri tjetër. Po. Megjithatë Kristaqi nuk u dorëzua dhe ju qep Merjepës, o e bën për vete o s'ka. E bëri. Po je pa buks o Kristaqi tani, më vjen keq. Po pse më me jep një shans? Po unë dua ta shijoj jetën, jam femër me klasë, unë dua. Dua ekonomi, dua gjëra tani, në gasonjer do jetoj me 75.000 lek. Aban, moj, aban. Jo, dua ta shijoj jetën. Merjepja është në ato fëmra që duan bad boy. Unë e djeva e nga trova që e bëra shumë e libreza dritash me gjëra nuk shkonte. Ama lafet e saj me lënduan shumë. Të lëra jo gjithë të burtse se e ka pensioni 75.000 lek, po kjo s'ka bytë kutri. Daj, unë e ka vendosur do marrë kërdi 100.000 euro, do zhytë e tërë ngur mas. Ja e bëja të fëmër për vete, ja flasë të vëmë. Pensionist mua. E bëra ja dy rrugë Londre, ja ku jam. E marë pensioni për e marë në paunë. Si. Qarë do? Do më ftosh brenda. Do të të ftoj, e? Qoj goja lëngë. Hajde, hajde, zuske poshtër. E dhja u qarë do t'i, hape të rrëm. Ha. Ull. E, ua, ua, ua. Bile dere, bile mi dere, bile. Mendoj se Kristaqi po fillon të më pëlqej. Jo se u bë me lekë, po është i dashur, është romantik. Nuk e di me ato dhuratat njerë që më bëri më çmë si fare. Ja gëzuar, o Meri, pe gëzuar. Po sa i mirë që nge bërë, more, se që të ka hipur një nur, kështu si kur jeri nuar. Se në një se të namash pëzysh, aman të keqen, u, da në namash të të mjatë. Po këtë gjupe, në, shumë i bukur që në, shumë. Lëkushe, original, do t'i përshak, lëkushe dhe. Jo, more, s'ka gjë, more, s'ka gjë. Me ripe ti, di që qënë takim të parë, mua më shmë se fare, më rasuru me i shesh kur të pashë. Edhe mua herën e kaluar, ndoshta, nuk e tregova veten. Po e ndjeva edhe unë, undeza me thënë të drejtën, undeza. E toti, ti undeze e në dytë, e në parë zbinde motorinë. Po, jo, more, jo, more, jo. Me gjitha të unë jam zotri burë, të kam përgatitur sa dhoro. Dhoro, po, për mua. Për ty, për ty. Ua. E meriton vjekesh, urdo. Telefon me tre kamera. Sular. Sular. Ua, sa i bukur. Të flasë, e me qupën, e me djalin, e me mua në një dëko. Ua, rofsh, rofsh, i paparësht, i paparësht. Ua, nuk i prisja gjitha të dhurata. I kishte vajtur mendja fiks. Sa i mirë që më vjen të të rufis të tëri. Nuk e di me këtë telefonin jerë. Qa telefonin shumë? Po që për një telefon bukë shuti. U të kam sjellë dhorë tjera. Ke marrë tjera? Po, jam shpenzua. Jo, jo. Po, po. Qa ke sjellë, morë? Urdo. Që është tanti të marrë të morë. Si qarë kam urdo. Ua, fuck me, qa është kjo, morë? Se fuck me është ostire, mora të të oreni, është mundra. Si kjo e kam dashur gjithmonë këtë njërë, nuk e di. Ma ke gjetur mi den, nuk e prisjak. Më vje kej, kam dhore tjetur në mëjtë. Ke tjera? Kam e dhe lekt madhë sotu. Që thua, morë? Më vje kej, opa. Si, qa është kjo?
Ultra, ultra, ultra. Po që i ke këtë mërë e kristaj, thënë, me bateri është kjo? Po ku ka moshën për këtë mërë? Po ka moshën është ekspres kafeje, zëmra. A, bën kafe, po pse i argjuar tani kishe marrë një gazaq aty një gjezve ta bënte motra kafe. Jo, pi vetëm ekspreso, shpiturke. Mi, rofsh, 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 o pasha. Po sa e letë që i qënë nga kur paske para, mori që i vajtë të bënë. Më ke vend qik në pozit. E, po, sa është problem? Po, unë s'të kam s'jel as një gje. Po, që pjesë unë pjerdhë unë për qartë unë s'jel është ti. Unë i kam tërë atashin jetë. Mua vedëm ti më duesh moj. Po, mua jaku më ke, more. U, do me dhe ndështipemi? Ju, po, jo që ta një prit njerë, të vish nga shpia, të takosha ta të mitë, si që do zakoni e diti ta një sjatë. E, ta një do zakoni e dajde, e shtipemi, mbarojmë punë, se unë e kam sot për sot. Sot nuk s'bëjmë do të që, jo. Më të shmëndi fare, ma la prap thot. Se kush i kish ardhë për vizit, nuk ma thosh pa do e kësha shtipur. Rubrika si është si duhet jetë, këtë javë i dedikohet kamarierve. Dhe më na thoni që jo po së është ashtu e jo po si janë të njësoj, se unë kam qenë vetë kamarierve. Dhe unë kam qenë vetë klientë. Unë të jo. Qabë, në kur kërë? Po kam një dy ditë. Dërri shumë? Ja. Ja, qërë. Mirë dita, mirë. Si kaluat? Mirë. Në bësh dy kafe të shkurtra të lutem. Po, pati, të dire. Ti mirë ke qënë? Po, mirë, mirë. Shumë. Ja, era dhe më pash një rëpshatë, se pëkish parë mali. Aha. Edhe, këshu, pakua të atë shpisë. A, rofshla. Da, jo gjëzhe, allarë që a kisha. Tju bëj mirë. Rofshla. Lekë zë. Po pse, do në të afuste, e? Aca pala, co qesë, e? Janë të pësës fare atë. Jarë, jatë pimi kafe të qarojun. Hajde, qiko! U djali. Edhe këshu që të tjilë. A bë qik... Po kjo? E, nese, edhe këshu. Erdi aj me 2-3 vetat tjerë. Po. Tha mua kam gjua që eshet me 2000 lek. O djali. Eshet me 2000 lek, më thamaj. Thashmë, po s'jam përputal atë eshet me 2000 lek. Ashtu, e? Po pse? Po kisha kam djuar kështu. Nga që ke mik gjas. Shumë bën pazarin tha. Të tjerët edhe kështu, sikur se diun se e mbajnë të tjerët. O djali. O djali. Një sekondë, po një sekondë. Po çfarë po bën alla tani? Hajde na. Një sekondë se po shkoj imazhin. Dhe se do këtë punë. Ball në jonxhë se kam me 7000 lekë. Ore ashtu është ashtu, po çu bë ky olla. O djali. Wo. Do vish sot ajo. Një sekondë të marr një paqetat. Po çfarë s'u bë? Haj pastroj një herë këto, bu na bëj dy kafe u bur. Erdha. Haj se do shesim ballë atë. Po. Edhe më tha mua se ke jonç, më tha mua. Mhm. E ke kalli gruri, thashun. Dallesh ti. Ma edhe shmua i thashun se si jonç është kalli gruri. Ti bën këto Astrid, ti bën këto. Po i bën. Është pala. Jo, më tha, ke tre film, më tha mua pas. Vaj ti ky ore. O djali. Erdha por prit, bro, prit. Këshu, vla, këshu. Do ikim fare? A po vjen? Ja, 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 ja. Me Terezi, e? Hajde, vla, hajde. Qa vla, vla, e është... Ta mbysë është natër. I Astrid të është këtë. Po... Po, e, buri dhe u ta një mblidhi që këto pastroj që këto... Tre orë. Shi. Co pa të hegur i që këtë? Ja. Da këto, ne? Dhe meri. Da o dhe barë ku të mordë. Dy kafe të shkurtra, qik shpejt. Mirë. E, kështu kjo po... Ske që i bënë allatë. Po qa ti bësh? Ure, ujë, por është i dhe ty si s'majmë. Jo, jo, nuk dua më rrësh. Zdo pini ujë. Do ngëtë kafe janë gryk pa ujë. Qështë do e pini pa ujë? Po s'dua më uli kafe tani, uli. Qa ti pash... Ure, dha... Si, si. Ure, ka stile bënti? Qa ka? Po të thanë të shkurë tra u burë tani, seriosisht? Aaa, pisa dua është lërë, pisa të tjetë. Na, këtu ik na bëjt shkurë ta ik, unë se pia ti pas dua. Bën shoku shkurë tra u bënd, urdo. Qa po përme? Urdo. Ja, ka faj kjo, s'ka faj. Po pse i la drgjeve është dhe? Fajnë e kemi ne, fajnë kemi ne që vim këtu të. Edhe mori një 6 orë me inglën kafe tani, ajde, se do e mbyllim. Bërë një qik pagesin, mua. Po, po, sa bëjnë? Lele, lese kam unë, e kam unë. 7200, 7000 në mimë. Sare! 7000 lekë, le. Po qa thua në simi në blok tu, po qa 7000 lekë kafeja? Po në blok e paguan, ti 7000 lekë, tu se paguan, bim lekë të mua. 7200 biles.
Na, na. S'kam guzur. Si s'ke ku s'kam? Ue... Olha, do vi po temo la, do vi gjet mare kur. Publicitet. Po gjiroj, ma po gjiroj, mare. A keni ndëruar gjithmonë të hani si balen, por të dukeni si ngjall? Keni provuar lloj-lloj dietash dobësimi, por s'keni rënë asnjë gram? Jeni larë me sapuna dobësimi dhe keni pirë çajra dietik? Boll me kaq! Ju prezantojmë produktin që do bëj magji në trupin tuaj, suflaqi dobësues! Ky suflaq magjik ju bën të humni kilogramet e tepërt. Po, po! Pitja e përbër nga fibrat e artiqokës ju ashkrin dhjamin në një mënyrë fantastike. Unë qarë s'kam berë për të dobësuar. Ore mu lërua nena në për palestra, me ato kremrat e dobësimit, me ato shampot e sapunra, testra e në shqare janë ato, asë rash asë një kime. Biles, rashën depresion. Me këtë suflaqen e dobësimit, kam berë 12 kile një avë, edhe asë atë duat. E pa besueshme, apo jo? Por nuk mbaron me kaq. Suflaqi dobësues nuk ka limit konsumimi. Kjo fal formulës së përfjestimit të drejtë. Që do me thënë, sa më shumë të hani, aq më shumë do bini nga pesha. Por kujdes, nëse doni të maksimizoni rezultatin e suflaqit, duhet ta konsumoni shtrir. Shkencëtarët tan kanë zvuluar se pozicioni shtrir e bën trurin tuaj të mendoj si kur jeni në gjumë, jo si kur po hanë. Shikoni sa i shëndetshëm ishte ky djalosh përpara se të konsumonte suflaqin dobësues. Shikoni si është tani? Çfarë linjash? Ideale apo jo? Me përdorimin e suflaqit dobësues, ju do të eliminoni yndyrnat, migrenën, osteoporozën, majasellin dhe syrin e keq. Mos vononi, porosisni tani. Ju garantojmë që do të shihni rezultate maramëndse. Për të gjithë ata që duan të humbin kilet dy herë më shpejt, vjen versioni Doppio Pite. Dy herë më shumë shije, dy herë më pak kile. Suflaqi dobësues. Humb dhe fito. Kujdes, ky produkt ka efekte anësore. Para se ta konsumoni, duhet të pyesni mjekun tuaj dhe ai të pyesë mjekun e vet, se ne nuk mbajmë përgjegjësi dhe nuk na ruhet. Efektet anësore të shkaktuara mund të jenë diare, anemi, marrje mendesh, të vjella, humbje kujtese, koll, shtatzani, leshmanioz, kokforci, ndrim personaliteti dhe vdekje. Tani është momenti për episodin e fundit të Selo Rezilit. I fundit? I fundit fare. Baroj. Po, por, Baj. Ka më, javës tjetër. Jo me këtë, me një tjetër. Jetë të vjefsha, Belan. Qa do t'i themore? Po bo nga me erdi, që me bere ose da mi, dhe nga trove nga bere lems. Ha, papa erdi, o që nga mori mortja. A që mu të shmu aure. Si, ku janë këta mu? Që ma bere nusen ose la mi, ku vajten këta mu? Palacho, ku është a i selua, ku ma ka shpurnu se në mua se do të ambys farë? I që dore në atit, do të regosh si që që, dale moj se po flasë. Mos ashu. Tregom shpet ku ma ka shpurnu se në a i se do të denoncoj në polici. Jo të lutem, maman, mos ma bekte, që të lutem shumë. Tregom shpet. Do të tregoj gjitha, do të dhebë. Ku është? E ka quar selua të... Griezërin. E ka quar selua të hoteli se punon këshu pastruse në bazdite. Ku? Te hotel Mazlëmi në Baldushk. Shkut, shpero, bin, mësil mua burin të një amësori, shma bër, kam tre javë pa e takuar, ku e te amësorin, ku e se ti bëra ko që të shosh? Te hotel Mazlëmi në Baldushk është. Po t'jo re qdo? E, po erdat kthej, nusen unë o vla. E, do e kthesh, e? Do e kthej, ha, shumë. Ik fol me selo, vla. Po, qa ere... Te hotel Mazlëmi në Baldush. Do këshu. Ik tani, aj. Dhe ma mua. Si, e pe e mori. Ajulevu, madame. Thank you.
Qemi? Sini mirë? Erdha të takoj Qerqemin. Qerqemin, pa dalë njerë. Më vjen keq, nuk është në listë. Po si, mua më thanë që është këtu tani. Po nuk e ka emrin, no. Më i zoj, po mos është vonuar? Kuj djetë, mos ka pasur noj puna. E po do jetë vonuar. Okej, okay, po e presa aty në shesh. Po prites, jo. Hajde, qa. Si jeni si kaluan? U kërkoj atë pastrusen, Dullën. Dulla? S'kemi pastruse me këte emërne? Si s'kemi orë? A, vetëm nëse është ere? Po, ere. Aj, po ndoshta është duke punuar si për diun? E, është punëtore, kështu punëtore. Mund të uleni ta pristi? Mirë. Respekte. Do am në një se nga griu. Qa thua, këtu është 5.000 lekta si papi, moj. A, po që të bëj? Unë do vete aty të zë një vënd të mirë, ti ikë të marketi edhe në amertë sa që i buqe. Opa! Heti, belarës bëm një ditë pushim. Uropatem! Sjeni, mirë si kalovët juve. Ka një grua plak me flokët e bardha këtu. Me mator? E. Po, ka ardhur, po ju pret, zonja, ka lëndhe një kopje qelsi për ju. Po në një për të grët qaka. Po kemi tas je bab 5.000 lek racioni. Lere fare. Respekte. Ashtu shkose. Besi mace. Ajdo, që lajdi. Atë keqe në moj. Atë keqe në da flaku. Selami! Prit, hape që këtu, hape. Oh, o përndi. Ku jeti re, shpurdhjak? Po... Nga ka vajtur Qerqemi, nga ka ikur? Qysh ka ikur, moj? Leri këto me mua, po ose mësil Qerqemin, ose pjem lekët. Jo, lekës t'ja bu, po? Ta zhidim, ta zhidim, po. Po qysh dhe a bëj, moj, që vajnën, qysh dhe a bëj. E, di, unë doj marrë, unë telefon dhe si e tu. E, po bëj që të duash, bën vaki dhe nuk ma asjel, të qipa mi unë. Ti ore, kamariol, me bëj dy gjeqe të mdha. Pa tjetër, që gjeqe? Si jam bërë alkoholu, zoje. Se shpertuja, ore. Qa suite keni të lirë? 510, zoje. Ashtu, ma bëj gati dhe do ma mbushësh me petale. D'akord. Uff. Aaaa, selami unë. Po ti këtu. Më tha spingjua qishit këtu, ku është Dulla? Dulla, po, e vërtet, se shtu? Iku... Iku fare? Jo, iku fare, iku dovi prap. Vajti të lej bëreqe, e dovi... A po folat, qifja, unë ka marrë dhomë, thashtë se mi ikën lekët dëmë. Ke marrë dhomë këtu? E, ka marrë. Ja, mo spingjo. Gjo këtu gjo. Ma mba qikë gocën me shoqeri se ka ngell vetë ma jo ka marrë se ma nga cmoj këta gjagurejnë këtu. Ka ardhë gocën këtu? Po, po, ka ardhur me mua po ma kiqik mera. Po ku është ori? Po këtej vërdal duhet tje. Daksi. Unë po lëvisti. Ku po vete? Do vete të blejt ca këshu, ca viagra. Jo se kam nevoj, po që... Ore vla, po s'ke që do ato obur. Do s'muresh? Jore jo, unë kote i marrë, po... Për performancë, kupton, ta zgjasi me një atetorë. Iga unë, hajt, flasë. Uh, të hëngë dvere, mi qaj shpife, flaku poshtër. Ja, yje, yje, pristri. Ovë! Es doraj plaka sot. Po se lo djali. He, zdo. Po që veshur këshumë? Qe? Do këtë i gruan. Se ke marrë dhe mua këtë vjekesh. Po jore kjo është. Sonita është. E, ajo. Po që ta këtështë? Po se adal do të me bukore, vetëm ha. Po ti të qifja u dhe tja pikrunde. Ama se do më haje mua ndojnë ditë. Vetëm mere si duale. Miro, mirë, mirë si do flasë që ka putar.
Hajtë keqëm, laik. Qau këm, Shaniko, qau. Oho, ku shërdi. Ku je ti, ore, ku je? Qu përë? Hajtë, qu me mua. Qa e ke atërë? Ku e ke skafandrën? Qa e akto taka këshu? Qa e për këshu si palacho? Po këtoj. Më këtë e përgjigjore. Ska që duhet ty ajo, po qu me mua si të varo. Do të boksoj. Qa ke me qunat? Qa qunat? Qa qunat dhe gjysht i mojtë qifja belan të ndë. Po i hodha se më bashkruan. Aj! Do t'a fal jetë. Po do firmat që nuk do më qash më këtira as mua së qunat. Në regull, në regull. Hajt! Hajt du shpe. Erda, erda. Na letrën edhe firmos tu që nuk do nga bezdis shme. Jo atë se firmosun. Hajt! Se tropat gjallë. Firmos tu. Mirë, mirë se firmosun. Na galemi. Ja, këtu. E më bjëm firmë, da për shpresjore një plakurvë, shpejt firmos aty. Nuk i bjëmë në qafë qunave kurë në kurës. Jire këtu muj. Bashkë marua punë, hajtë, qokëm. Ja u zhidh jallë, që po, vazhdojnë qik tani me qërqemi. Selami. Këndoj një tëllë të plej një uj. Po i gërë ti tani. Unë gope. Ja. Këtë qifja mizën. Selami, si dojnë e matë mua betinë? Mo folë qelore, kam qërqem tani. Po kjo, pra po ati moj qabën. Jo, po e thith. Po i dhe ropë. Selami, më bëj halore, aman. Dë moj. Po si, hyrë sa më thevë. Ua. Ua, ua, ku vete e këshu ti, mo? Eu, me ty flas! Erdha një, bëraj në gjiro këtea, se më than që të kish marë mali për mua. Zvishu, bëu gati. Ti mirë bere, po. Ku më vete e këshu si Pinteresti? Që ke këte fustane, me këtë aleshti? Fustane, fustani, do të mi gje. Qeka? Këto kote fundi se si jam ndjerë. Sigur kam ndryshuar. Nuk jam a i qërqemi më parshëm. Jam më soft, kupton? Ore leri lojrat me mua, se ti hoqa bret nga koka. Kam tanga. Au, Lulieta. Shire si që nga kata ndisur 2 metra bur. Unë prisja ndo njerin që të më shkatron të ndjenja në një burmacho. Ti mi e bërë mua si Pinderast. A vashik me lafit i zoje? Ik, ore, se të dhash një të njita qure në mur. Ik! Ik i moj direktun, po i ka unë edhe quna të gjyshti u kërko leket mrapsht. Nuk i hedh vetëm ik, nuk dua as një lek. A, këshu me lafet me qafti, po unë dua firmen, motrë, ti jemi cikur që jam pun me zarar. Hajde, firmo që këtu. Ja, këtu. E mbi e më firmë. Qile këtu? Ja, stilo. Vetë me dorë. Super. Na. Po, ik atani. Pik të thash! O, a vash me dormi se na theve kërbishten. E, po pik e zez. Vashdoj tani me tjetri, ku të vete u. Këtë takoj, ku të vete, nga të baj. Majta sa djathas, gati. Pëjte, po ku, pa që u bëm lërë që i bëfësha naftë. Motrë, pastroje mirë banjën. Pa me rak, zonjë, pa me rak. Me aqe, se bëra një kokullan të mathe gjusë para jashtë. Përëndi. E, usta, i gëtë e më nërruaj shumë kopin. Lëshou. Po ku je moj zëmra ime se më qmën dhe të fuqa lapin, hajde këtu. Prit se kam diqka për të thëndë. Do të t'asuj zëmrën. Eja moj, eja. Hajde se në gjithësim prap, qketi. Kam sa gjera për vetën time që s'ti kam thënë. Dula nuk është ajo që jeti o për latë. Unë pit drog e los bijos. Bijos? Pse losti? Loste! Koko gjabë. Po gara me qenë, po gara me meqër, po gara me breshka, të rajlos. Apeksa e, pokere, evroloto. Ja me fiksuar.
e fiksuar për qikumar. Ore, po mirë mos ka problem. Të ndimoj unë, do t'jap 100 euro për javë për të lozur me shoqet e tua. Au, për lati im. Unë me 100 euro fshi bythën me ndërjus. Nuk më dalit. Kam shumë shpeza, kam shumë borxhe të mëdhaja. Sa leke? 170.000 euro borxhe kam marrë bankës për një. Kisha i fiksim për një dyshjes. Nuk doli. Shiko se ndoshta jemi nxituar pak ne të dy. Kupton se ti je fundja shumë e re. Je më re se unë. Ike edhe në para vazhdo allet e tua. Po unë të dua o perlat. Të dua. Po qata shurje tani s'ka me nevoj për nuse unë. Me këto kora që kanë ardhë hap internetin aty edhe mbaron pun. Po unë të dua, more. Po atë në qinëse që preptove. Do vazhdo shtë ma kalosh. A mas e a vol. Miru pafsh. Miru pafshin, perlat. A, rivedersi. Shushiriku. Jetë që fja belan. Qa do bëtani? Të vemi të zonja. Mirdita! Elhajt! Të pash si nga larkë që është ndrije si një yllë në pyllë, dhe pse këtu jemi në det. Do pinoj kafe, qështu? Po së më ngellë lekë se bleva biskota. Asun, thash përna i që ti po lere. Hajde eci më mirë dhe shiojmë jodin e detit. O, Elhajde, bëndot këte. Thiu. Dëgjo, zemra, ne artistat bëjmë shumë se aq. Bëjmë njerëzit të qajnë, male të dridhen, zjarit të shuet. Sa bukur. Që kam këtu unë, e bëjmë shumë bëllur, na. O, heu. Po t'ja të qivja, zhjyt e kokit të mëmë. Da vrabë, ore, qa përë, a jeri të rezia jo. Hajde, ikim. Ujtë, shumë. Në, se që përbë. Më keno i biskot. Biskotat i blova unë që shparë, po digjo. Do të mbyllin filmin. Qamoj, po unë me zinë gjitha mjekre, që thua? Hajde mbyllin. Jemë vete. Po tani jemi lodhur shumë. Mojti, po si da mbyllin filmin e pa unë një qërte? Hajde tani aman, e të keqen, mos bëjë kësho. Iha. Se jemi lodhur shumë, mua me janë bërë këmët kopaci nga të ecurit. Po qa mua peti këta si? E të keqen, hajde ve mishtri e mi janë dhe nga unë. Po, re. Do bëjmë shekës. Po, më bëjse. Do një qemi, qarë thua. Sos mërte, ho do një qemi. Ho të keqen, moj. Ho të keqen u ty. Keqen. Do një qemi, o re, miku. Ajde një që e ti të qëtja robin. A, pishal. Qishte për sonde miq, nuk kam më. Sonde, nuk kam më. Ka prap të shtunën tjetër, ama. Të shtunën tjetër me 20:45, amani, u eshnon aty. Po së gusti që të tren drejt dhe pyesi kur fillon. Me ty e kare, o, F.F. Anderson. Nën, pajnë qere, e da më. E në mos lovë një Free Fire, të shikon një emisionin. Eu. Një lurë.